Më kënaqur sigurisht me isha po të ishim me na me na on sa më në ftohtë, po gjithsesi duhet me vazhdim në formë të kampionatit, në vazhdimësi me fitore të tjera, me është kryetor ka me pikë besoj karakteri i ekipit ton edhe besimi na rritet, një pikë me Vllazninë për ne është shumë e mirë pasi është i kryesues që pet që luan po me Vllazninë janë i është një ekip që luan por ne to për atë pikë se një Vllazni me bërë mirë pikë të parë por ishim topi në dy pasirë dhe bashkë që të arritur të Dhe ka deri në fund ka i vorë të ka besim për qëndrimin tonë në të Ne kemi gjithë forcën dhe shpirti nga ato që kemi parë të javët e ka ne pak që luajmë fushë lojës, kemi lojtar me cilësi, kemi lojtar ishte ai që të e kemi treguar gjithë ndeshjet. E kemi me luftë. Përpara të më entuziastin e publik, tepër Soi ekipin e Vlorës për qytet, pasi është një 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 gjanti, një fushë që është moderne, është në gjithçka i Vlorës në i ftuar ekipet në nga ekipet më të mirë në në Super League, që gjithçka është të punuar dhe që të bërë që të shkojmë dhe me suksesi për të qëndruar në kategori. Tjetër, ju pati punën? Po sigurisht para 3 javësh që luajtëm me Tiranën, nuk ishte një ditë e mirë dhe gjithmonë unë mendoj për ti, nuk mendoj asnjëherë për vete. Një bravo, Prisnim barazim, barazim. E diçka edhe që duhet të po ne Ramda presidentin po va realizu ëndrrën po klubi unë e tre me Faleminderit.